shala trashëgohen, se rezistin një qift shumë I mirë, shumë I këndshëm, që shkërina njoftu, këna pas pari erë, definitivisht më kanë hi shumë qep, e kemi kriju një raport mirë, a I raport ka vazhdu, du më thonë, dhe deri me sëtë, shto që Alisa dhe Urim, Urime, I shala gjithat mirë. Ki qenë pjesë një prengu që Alisa dhe Urime e kam po brenda në Big Brother, si kur kanë qenë me një fmi, ke prit një fmi. Po, si e përshkru në ato për një? Uroj që për një me u realizua jo dëshirë, brengu në kena hongër këtë gjo mirë, edhe normalisht se ta njihen për brengat tilë, po për me tash uroj që qaj breng me ndodhë për një me, se s'ka knasi matë madhe kur dashnine kur rëzën me një martes, po mas martesës vinë edhe fëmijet, në këtë rast me bo një familje të shnoshë. E për fund, sa bakshish ju le qiftit? Po, a do të pa tjetër me thonë? Po pse jo, e ndonë me publikë. Po, okej, okay. 50 euro, besoj që është mjaftushëm. Ma mirë me kalzu drejtë.